ndodhemi në ditët e para të muajit Ramazan, i njohur ndryshe edhe si muaj i Kuranit. Vargjet e para të kaptinës El Alak, sipas besimit islam, i zbritën profetit Muhammed, paqja Zotit qof mbi të, pikrisht përpara 1442 vitesh. Urdhri që i prerë, lexo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi. Pikrisht kemi gjetur rastin që gjatë këtyre ditëve të bisedojmë me një njohës të shkëlqyeshëm të gjuhës arabe, të kuptojmë më mirë rreth misionit të Kuranit dhe detyrave të besimtarit. Në studio kemi nderin ta kemi prezant Jahja Hondozin. Jahja, faleminderit që erdhe. Faleminderit edhe për juve për ftesën. A fillojmë bisedën me një pyetje, çka do të thonë fjala Kur'an? Po, atëherë fjala Kur'an është nga gjuha arabe, el-Kur'anu, që i bie nga folja qara'a, të lexosh. Forma el-Kur'anu quhet masdar, ose ndryshe njësi infinitivi i foljes, ajo paskajore ndryshe mund të thuhet, dhe ka të bëj me leximin, mirë po është një formë e veçantë e arabishtës, që nënkupton lexim i vazhdushëm. Për arsye të dallimit mes fjalës qira'atun dhe Kur'anun. Janë dy forma të ndryshme të leximit në arabisht. Qira'atun, lexim i thjesht, dhe Kur'an që është masdar njihet në arabisht i foljes qara'a, me lexu diçka në formë vazhdueshme. Prandaj edhe Kur'ani është quajt kështu, domethënë me këtë emërtim, pikërisht për të përçuar një mesazh që duhet të lexohet në vazhdimsi. Edhe përkthimi bukfal i nocionit mundet me qenë paka shumë kësisoj, libër të lexohet? Përkthimi tekstual po mund të jetë lexim. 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 Ajo që ka lexohet, diçka për të lexuar, për arsye të vështirësisë që ka, keni parasysh të fjalëve të arabishtës, ose formave të ndryshme që ajo i ka, cilat nuk mundën gjithmonë u përkthy një me një. Mirë po mund t'i thuhet lexim. Ose libër që lexohet. E qartë. Ndoshta i futemi pak në hise historisë, teologjisë që besa. Po, pse u zgjodh gjuha arabe? Edhe pse në atë kohë? Pse nuk zbriti një kohë tjetër? Po, kjo kap shumë qka. Do të mundohem me përfshim me pak shpjegime. Në kohën kur ka zbrit Kurani, si kurse dihet, ka qenë viti 610. Më thënë fillimi i shekullit 7, gadishulli arabik ka qenë i njohur, sidomos Mekë e Merethin, ka qenë shumë e njohur me kultivimin e poezis, edhe formave tjera të letërsis. Do më thënë, aqë shumë sa që gjuha ka arrit, mund të themi kulmin e zhvillimit vetë. Për këtë arsye, një prej arsyeve, nuk është e vetme, ka ardhë, më thënë, Kurani në gjuhën arabe si sfid për arabët të kohës, njërë që ata të munduan të cilin diçka si kurse Kurani, ajo që në arabisht të quajmë et të haddi. E dyta, arabisht e dhe më thënë si gju shumë e vjetër, prej familjes semite, është shumë e pasur me format jashtëzakonisht të shumta, morfologjike, sintaksore, të retorikës, el belagë, të cilat ndoshta gjuhët tjera nuk janë në atë nivel. Për këto dhe të tjera, do më thënë që ne shohim gjatë leximit të Kuranit, ajo gjuhë hyjnore, do më thënë se cili lexues që e njef arrin të njohë arabishtën, mund kuptoj, do më thënë, arsye tjera, pa tjetër përveç këtyre që i përmendëm, sepse është dashur me u zgjedh arabishtja, mesazhi i fundit në këtë gjuhë, pa tjetër se kishte edhe gjuhë tjera në atë kohë, edhe libre tjerë qilor që në shpalë në gjuhë tjera para Kurani, mirë po arabishtja, si kurse u përmend për shkak të njërit prej faktorëve, ka qenë zhvillimi shumë i madhë i poezisë të letërsisë në atë kohë. Po vendosit theksin të fjala përkthim. Po. A përkthehet teksti i shenjtë? Që është jetë diskutushme, vërtet, teksti i shenjtë besoj që përkthehet nëse duhet pa tjetër me dhe një përgjigje, edhe pse këtu ka mëndej edhe diçka tjetër që duhet me përmend. Teksti i shenjtë mendoj se është përkthy dhe po përkthehet dhe do të përkthehet,
edhe pse ka diskutime, debate, a bën përkthehet apo jo, për arsye se është shumë vështirë, është shumë vështirë që gjuhën hyjnore me përkthyer me gjuhën njerëzore. Këtu dëshiroj një paralele me tërheqjen e mundem, për arsye se Kurani dhe libra të tjerë, domethënë janë të shpallur nga ana e Zotit, prandaj është vështirësia numër 1 që kjo të përqohet me anë të elementeve ose gjuhës sonë. Te Kurani ka pas dhe vazhdon të ketë, domethënë dy lloje të përkthimeve, është përkthimi tekstual ose fjalë për fjalë i arabishtës dhe është interpretimi i kuptimeve të tij. Domethënë edhe ka në shqip gjithashtu, ndoshta mund diskutojmë edhe këtë çështje, ka përkthime të tilla që janë tekstuale, përkthyesit janë munduar që ta përkthejnë, domethënë aq sa ju lejon kanë mundësi ta bëjnë gjë të tillë, dhe ka gjithashtu përkthim ose interpretim si pas asaj që përkthyesi ka arrit nga leximi i tij me përqu tek lexuesit tjerë. George Bernard Shaw në një intervistë paradokshme thotë, pyetet në fakt, është shkruar ose është Bibla libër i Zotit? Është shkruar Bibla prej Zotit, pak a shumë kështu për parafrazoj. Thotë jo vetëm libra, por gjithë librat në kuptimin e frymëzimit janë frymëzuar prej Zotit. Ju jeni përkthyes, keni përkthyer tekste të ndryshme, tu fillu nga letërsia, por edhe filozofia, pse jo. Sa është e vështirë edhe sa është fiduese ta përkthesh tekstin në shenjë krahasim me natyrat tjera të teksteve, domthonë. Po, sikurse përmendëm pak më herët, po e them edhe një herë, vështirësia numër 1 qëndron sipas meje tek përshtatja e tekstit hynor me gjuhën njerëzore. Mandej, nëse flasim për Kuranin, këtu ka shumë çka të thuhet. Janë format arabishtës shumë të pasura, janë sinonime të ndryshme që i gjejmë në Kuran, janë dallimet gjuhësore të foljeve, nëse hymë në detaje, cilat në gjuhën shqipe në dalin nga njëherë të përsëritshme. Për arsye se nuk gjejmë variantet të caktume të njëjta për mi përkthyer në gjuhën tonë. Mandej shto këtu që në Kuran, për shembull, arabishtja e Kuranit, që dallon nga arabishtja e Sotit, gjithashtu që duhet me u përmend patjetër, ka shumë shpesh ato që i quajmë si fjali eliptike. Do të thënë, kur ti lexon fjalit tilla, duket si mesazhi është i paqartë. Lexojmë për shembull në Kuran wa ila thamud akhahum salihah, tek Thamudi vllajën e tyre Salihun. Kështu i ke, po kjo nuk është fjali sipas asaj që ne dim. Mirë, po këtu duhet patjetër të nënkuptohet, duhet të dihet se këtu ka një folje. Ne i kemi dërguar tek Thamudi Salihun, për shembull. Bie fjala. Mandej, gjithmonë aq sa ka mund të vrej unë, në përkthimin në shqip dalin shumë më tepër fjalë se sa në original. Në numri fondi i fjalëve është shumë më i madh në gjuhën shqipe krahasuar me arabishtën. E kam përmend diku gjuha, ekonomia ekonomia e gjuhës nuk është e mjaftueshme për ta përthekuar mjaftueshëm kuptimin. Dalin më shumë fjalë, domethënë dalin më, numri fjalëve është më i madh, domethënë nuk mundesh gjithmonë me atë numër të fjalëve që është në arabisht me përqu mesajet dhe ose me përkthy në Shqip. Në më thënë, kjo për arsye se, po e themi për shumë gjithashtu, në gjuhën arabe, është mirë të dihet, nuk ka folja jam edhe kam, nuk ka heq. Ose si që patëm një bisedë para fillimit të misionit rrëth gjinisë Zotit. Po. Nuk ka gjuhë arabe? Ose kur i referohet shpesh? Kur i referohet me gjinin, me përhemën gjinisë mashkullore, mirë po nuk do më thënë që është gjinia mashkullore, do të thënë vetëm përmendet, është një parametër dëftor për si tregues që është ai, po jo të kapet gjinia këtu. Do të thënë, po tek puna e përkthimit të vështirësisë që përmendëm pak më herët, po e zëm për shembull një rast mund të marrim konkret, Suratul Kauthar, që është sure më e shkurtë e Kuranit, që ka vetëm 3 ajete. Në arabisht janë 10 fjalë.
po flasim pak për statistikë që është interesante për opinionin. I ka vetëm 10 fjalë. Kur ti këto i përkthen në shqip, ty dalin dy fishi i fjalëve. Për arsye të atyre elementeve që i ka arabishtja brenda fjalës e që ne duhet mi shpreh si fjalë të veçanta. I ka përforcime të ndryshme për shembull. Kur thot inna, vërtet ne. Inna atayna kel kauthar, ajeti i parë me tri fjalë në gjuhën shqipe po del me 6 fjalë. Domethënë dikush më ndej dëshiron me krahasu thot pse këtu po shoh 3, pse këtu po më dolin 6. Dhe shpeshherë student bëjnë këtë pyetje pse po shohim gjatë tillë ose në surën Fatiha. Domethënë për kjo për arsye të vetme që në belaga, në retorikën e arabishtës, në stilin e saj unik, thot që sa herë që shtohet kuptimi, ngushtohet fjalimi, që është e kapshme. Kur dikush dëshiron me thënë diçka shumë të madhe, ai e shprehet me pak fjalë. Dhe kundërta, nëse shprehet shumë, atëherë zbehet edhe tretet kuptimi. Atë këtë e përmendin, e kjo është e shprehur shumë në Kur'an. Do më thënë, mesajji shumë i pakt i fjalëve e kuptimi shumë i madhë. Pra ndaj del edhe ai diskutimi interpretimeve, i kuptimeve të shumë ta, ndërsa gjuha si gjuhë është në atë formë është cek me numër shumë të vogël të fjalëve dhe ka raste të ndryshme përveç suretul Kauthar ka edhe ajete të shumta në Kur'an që mesazhin e përçojnë me numrin shumë të vogël të fjalëve e që kuptimet janë shumë të mëdha. Dhe shpesh ja japin një farë statusi tekstit poetik, ndoshta për këtë arsye që është gjuha është e ekonomizuar nëse po, besoj që po. Po në Shqipa, kemi mjaftu shumë përkëthime dhe... Gjithashtu është edhe rima, kërkoj falje, pak maherët, ndoshta edhe kjo, dhe më thënë, vështirësia e përkëthimit këtë desha, gjithashtu me përmend, është puna e rimës, pasi ka lidhje me gjuhën poetike, më thënë, si sfid ndaj arabëve të kohës, më thënë, që ka ardhë, shpallja fundit në arabisht, një formë paralelizmi ndaj poezisë tyne. Në Kur'an ka mjaft shpesh ajete që përfundojnë me rim. Më thënë, kjo të ruhet në përkëthim është gogja e vështirë. Më thënë, përkëthys i duhet edhe unë si një përkëthys, më thënë, edhe të tjerë kolektimi gjithashtu, duhet me sakrifiku gjithmonë njërën për për dyjeve. Ose sakrifikon rimen, ose përbajtjen. Më thënë, dyja të mirujt është gogja problem. Në përkëthim të poezisë është e njëjta. Më thënë, kur përkëthen nga një gjunë tjetër. Nëse run rimen, tik përmbajtja. Kur e run përmbajtjen, mund të tik rima. Më thënë, kjo mund të vrejet për shembull në surat të shkurtra, në Kur'an, për shembull, në kul audhu bi rabbin nas, për shembull, që përfundon me shuin sin, në kul hu allahu ehad, që përfundon me del. Dhe ka raset të shpeshta, do më thënë tila që kjo e bënd gjithashtu të fështirë, po jo të pamundshme, po mund t'i afrohet ndoshta deri diku, me përpjekje maksimale t'i afrohet deri diku, mesajë, dhe me thëtë, po. A ka përkëthimet mira në Shqipë? Pa tjetër që po. A ka nevoj për që të përkëthejet? Gjithmonë ka nevoj të përkëthejet. Deri tani, momentin ku jemi duke folë ne, kemi sa bajmen 12 përkëthime të Kuranit në Shqipë. 4 prej tyre janë në përkëthy, më thënë, periullën nëse mund ndajmë para luftet dhe pas luftet, si kurse shumë shpesh i ndajmë apo, janë përkëthy, dhe më thënë, për 4 përkëthimet para nga viti 1985 dheri 90, për 5 vite, janë përkëthy, i kanë dalë 4 përkëthime nërryshme, më ndaj pas luftet kanë dalë edhe përkëthimet tjera, dhe më thënë, që në total janë diku 12, e që po përkëthejet ende dhe do të dalë gjithashtu dhe një përkëthim i ri i Kuranit fjalë për fjalë, më thëmë për gjithë interesuarit që dëshërën me kuptu edhe fjalë të Kuranit, qëfar kuptimi ka, do të dalë edhe një përkëthim i ri pritet i 13 i më radhë. Jeni duke punu në drejtë? Jemi duke punu në këtë projekt, kemi fillu para 2 vite, para fërsisht, dhe po shpresojmë që brenda këti viti të finalizohet, do tjetë fillimisht si aplikacion për telefon, mobil, e më ndej mund të botohet edhe si liber. Sfidu se duke është vetëm ta përkëthesh e ta ledzosh, po ndoshtë edhe ta kuptosh. Thuhet që janë disa nivellet të kupturit tekstit kuranor.
mesadiun 4. Sa a mundet me urrok kuptim për një gjuhë që është jo arabe, që nuk është originale tekstit kuranor? Po, pikërisht ashtu si kurse përmendet, nivellet e kuptimit janë të ndryshme. Më mira është të arrihet nivelli kuptimit në original, si kurse në gjithë do gjithë tjetër. Sigurisht. Që është më e vështira. Dhe më thënë, kërkua një përkushtim gogja i madhë, po është më e mira e mundshme të kuptohet në original. Po për te kësaj ka edhe nivelli meditimit të tekstit. Në Kur'an ka ajete që besimtari thirret, njeriu thirret për të meditu. Do të thënë, shkallët janë fillimisht nga leximi i tekstit, leximi i thjesht, mandej shkon tek leximi i përsëritshëm, leximi disa herë një ajeti i një sureje, mandej kalon në kuptimin e asaj çfarë lexon, kuptimi, do të thënë si hap pas kësaj, dhe për të arritur në fund tek meditimi që është, do të thënë, njeriu është i thirrur për të arritur në atë shkallë, në mënyrë që të arrijë një nivel maksimal, mund të temi ndoshta në këto nivele që u përmendën. Janë të ndryshme pikërisht dhe kjo varet prej dëshirës, prej vullnetit të secilit, se ku dëshiron të ta vendos veten. Është e mundshme patjetër të arrihet edhe tek niveli i kuptimit në arabisht me anë të mësimit të gjuhës, patjetër me anë të diskutimeve, me anë të shpjegimeve, të fësirit, gjithashtu të arrihet në nivelin e kuptimit në original. Me sa di unë, fraza ne ta zbritëm ty Kur'anin është në kohën e tashme? A ka këtë status apo gaboj? Në Kur'an përmendet koha e kryer. A koha e kryer? Mirë po, nëse mundu me shpalos pak me laburu këtë qështje. Jo, thjesht, po. Ati ngëllon si kur Zoti kur i drejtohet profetit, njëkohësisht i drejtohet edhe ati që është në aktin e leximit, i drejtohet edhe ati në momentin e leximit, ati që e lexon tekstin. Shumë bukur. A din kjo, sikur Kurani zbret vazhdimisht? Shumë bukur. Po, pa tjetër, dhe më thënë, fillimisht të përmendim nga aspekti gjusor që është përmend koha e kryer, dhe kjo gjithashtu një dukuri e njohur në arabisht që koha e kryer nuk është veç koha e kryer. Koha e kryer në arabisht është koha e ardhme gjithashtu. Mm-hmm. Dhe, ka, dhe kjo është përmend edhe në proverbat arabe. Dhe më thënë, fjallë të urte në arabisht janë përmend në kohën e kryer, për arsye se është ma e fuqishme. Mm-hmm. Diçka si kurse të ketë ndodhë, edhe pse nuk ka ndodhë ende. Mm-hmm. Do të thënë mesazhi është që do të ndodhë në të ardhmen, mirë po është vendos në kryerën. Ka raste të shpeshta. Ekuivalente me tonën me të pakryerën, me tonën është edhe në me tonën, do të thënë është në kohën e tashme gjithashtu. Mm-hmm. Në përfjalë të urtë për shembull në shqip është koha e tashme, po, do të thënë. Ose e tashme. Kush punon fiton. Po. Po e zëm. Mirë po kjo në arabisht gjithmonë në fjalë të urtë edhe në Kur'an shumë shpesh është përdorur në kohën e kryer, për që një mesaj më të fuqishëm sepse ajo që ka ndodhë, pa tjetër ka me ndodhë. Që të mos ketë dilemë se a mund ndodhë apo jo. Sepse tash mja, ose ardhë mja mund ketë një farë dyshimin vete se a është apo nuk është. Prandaj edhe është në Kur'an shumë shpesh kur ne lexojmë ngjarjet për botën tjetër, po e zëmë për shembul, dialogjet që janë në botën tjetër, ose për të ardhme përgjithsisht, për kiametin ose të tjera, në Kur'an gjejmë kohën e kryer. Dhe dikush habitet si ka mundësi është përmend folje ku ose kryer, kurse kjo ende nuk ka ndodhë. Uh-huh. Po është një fenomen i njohur në arabisht që përdoret edhe jashtë Kuranit, do të thënë në poezi arabe, në proverbat arabe, që është përdor koha e kryer për mustakbel, për atë që do ndodhë më vonë. Kjo e para. E dyta, ta qartësojmë atë çështjen që e parashtrut, lidhur me Kurani që zbret vazhdimisht. Dhe kjo është vërtet gjithashtu. Wahjin, shpalljen e kanë sqaru, du më thënë, me dy kuptime. Du më thënë, bartë në vete dy kuptime. Wahji, ose shpallja që i ka zbrit pejgamberit, a.s. në vitin 610 dhere 632, kur ka përfundu pra 22-3 vite të shpalljes, dhe është wahji i cilë është permanent, është i vazhdushëm. Më thënë, se cili që ledzën Kur'an, duhet të vendos vetën si kurse ati pu i zbritet. Si kurse Zoti pu i drejtohet ati. Për e gjen veten aty dhe mesazhet që i lexon i merr për veten në mënyrë që të ngritet të shpirtërisht. Pra ta bëj një lexim të ktill
të mbri atë shkallën e meditimit sepse ai po drejtohet atij. Pra nuk është diçka që ka ndodhur në shekullin e 7 i ka zbrit pejgamberit alayhis salam në fillim shekullit 7 dhe ka përfunduar shpallja. Wahji duhet të shihet pra si diçka që ky lloj i dytë, domethënë që secili mund ta ndjejë, mund ta shijojë. Për këtë qëllim Muhammad Iqbal, një domethënë filozof, një dietar i njohur, ka përmend se babai i tij i paska thënë këti kur ka qenë i vogël, lexoje Kur'an si kur se po të zbret ty. Dhe përmend ma vona i libret e ti se një këshill që më ka dhenë baba im nuk e haroj kur, me lexu Kur'an si kur se mu për më zbritet. Kur e merë në këtë formë, pa tjetër që kemi shiu tekstin shumë ma mirë se sa vetëm si diçka që ka qenë në shekullin 7 dhe ka përfundu. Ose si diçka që flitet për popujt e më hershëm apo për temat të ndryshme. Po dhe ajeti i që i zbret profetit Muhammed, paqja Zotit qoftë mbi të, që thotë ne përsosëm për ty fenë. Po. A ka ajete që kanë zbrit pas ti ajeti? Edhe çfarë kuptimi ka në kuptimin nëse e ka përsos fenë atë ajet, nëse kishë mbani farë ledzimi literal në kuptimin, anë i kishë ra që ajetet pasuse nuk janë të vlefshme? Apo jo? Po e qartë është, mund të kuptohet, më duhet t'i kthehemi gjithsesi gjuhës. Në ajetin që e përmendet, el jau me e këmel t'u lekum dinekum, o e të mem t'u alejkum një ameti. Kjo vështirësia prape përkëthimi dhe përshtatjes në Shqip, janë dy folje të ndryshme, që Kurani gjithmonë preciz në të shprehur, është jashtë zakonisht preciz, në përzgjedhjen e fjalëve, e që ne po kemi vështirësi, dhe këtu është ai problemi mandej, a thua kjo është kjo apo e kundërta ke parasysh. Domethënë janë dy folje të ndryshme, e këmeltu për plotësim dhe e të memtu që gjithashtu ai në Shqip thotë atje dhe ju aplotsova juve i dhuntin. Po. Ju aplotsova fen, ju aplotsova dhuntin. Domethënë janë pothuajse dy sinonime që nuk janë në fakt të njëjta. Domethënë plotësimi i fes nuk kupton me dispozitat, me parë jo me ajetet, domethënë sepse numri ajeteve është fix, do më thënë dhe dhjetë, do më thënë sa është në total. Mirë po kuptimi i kësaj, i e këmel tu, i përsosi së fesë është me dispozita, me regula, me norma, ligjore, fetare, njërzore, të gjitha përgjithsit, në mënyrë që njëri u, do më thënë, të shërbej edhe të marë këtë liber si u dëzus të vetin, që ti mjaftoj, do më thënë, përgjigjet ndryshme aty. Mirë po problemi prapë lindë në përkëthim. Më kur ne lexojmë tekstin në Shqip dhe nuk e shohim, nuk e marim se si është shprehë në arabisht, mund të lindë dilema të këtilla. Më thënë, nuk mundesh nga njëherë me dhenë përkëthimin adekuat pa hynë në sqarime qka të ofronë kjo fjallë. Sidomos kur kemi të bëjmë me sinonime. Shqip për shemull ka raste tjera, tek sinonimia, për shembull, që është gjithashtu një dukuri shumë e shprehur në Kur'an, ku ne në Shqip duhet me përkthy me fjalë të njëjta. Ka në Kur'an fraza khaliqu samawati wal ard, krijuesi i qiellit dhe tokës, kështu lexojmë ne. Zoti është krijuesi i qiellit dhe tokës. Po ka gjithashtu fatiru samawati wal ard, që ne në Shqip e lexojmë krijuesi i qiellit dhe tokës. Tash, edhe kjo krijues, edhe kjo krijues të mandi lind pyetja, dikush që lexon arabisht, të interesohet për tekstin original, pse është dasht me qenë një fjalë ndryshe? Pse këtu po m'del lexuesit që arrin një nivel të leximit të tekstit në arabisht i shef fjalë të ndryshme? Pse është dhalike, pse është dhalikum? Pse është khalik, pse është fatir? Pse është matar, pse është ghaith? Domethënë, sheh këto sinonime të mandi lind pyetja. A thua janë të njëjta apo jo? Unë një element po du të përmend, nëse mundem këto, tek dalimi i Khalik edhe i Fatir, po i kthehem me sqarimit të Ibn Abbasit, që është njëri prej autoriteteve të fësirit edhe gjuhësor, për arsye të njohjes tij shumë të mirë të poezisë arabe, të periudhës para islame që përmendëm pak më, ka qenë në nivelin shumë të lartë poezia e arabishtës, a i përmend një rast vetën, thot, kur e kam ledzu këta jetë, fatiru samawati wal ard, nuk e kam ditë kuptimin qëka është fatir. Deri sa, kam qenë duke ecë rrugës, e përmend këtë ndodhit vetë, Ibn Abbasi, radhiallahu anhu, kam qenë duke ecë rrugës,
dhe i kam pa dy beduin që ishin kap mes veti për një pus. Ishin kap, ishin grin mes veti se kush e ka hap pusin i pari. Dhe njëri thosht e tjetrit i Barnabasi e të gongjarin, njëri thot tjetrit, ene fatar tuha, unë e kam qeli pari. Edhe përdor këtë fjalë fatara për qeljen e bunarit i pari. Dhe Barnabasi thot aty kuptova që fatir është kriju si cili ka kriju pa një model para prak. Për arsye të rënjës e foljes që e ka dhe arabisht e gjithmon të qënë tek ajo rënja tri bashtinglorëshe që e ka në sistemin e saj unik dhe të jep kuptimet më të thela gjusore se sa nga njerë interpretime që neve në habisin a thua është kështu vërteta po është diqka më ndryshe. E ka një rënjë fjale arabe pastaj prapashtesa? E nuk ka parashtesa. A funksionon si e pas rënjës e foljes, më thënë është sistemi foljor, ka folje me 10 mira, më thënë folje të ndryshme, dhe prej foljes me 3 bashtinglore, që janë, do më thënë, bashtinglore, për arsye se arabishtja është gjuhë e bashtingloreve, po. Zanoret janë mjetën dimse, dhe prej rënjës me 3 bashtinglore dali më ndej fjallë variantet të ndryshme në gju. Më thënë, e merë një rënjë për shembul poezëm të ne populli përdor fjallën ilëm, me marë ilëm, që është alime në arabisht. Prej alime, prej këtyre, prej kësaj rënjë me tri bashtinglore, dalin fjallët muallimun, ilmun, alimun, malumun, dalin fjallët të ndryshme të cila, do më thënë, ne do më thënë, mund të kuptojmë duke u bazu në rënjën e foljes me tri bashtinglore. Qëfar specifika është tjera, se jemi krejtë afër fundit e misionet, qëfar specifika është tjera ka teksti kuranor? Duket sikur një farë matematike në kuptimin e numrit të vargjeve, kaptinave, e kështu me radhë? Po, ka specifikat veçanta, pa tjetër ajo që ndoshta edhe dihet, po e përmendim, a i funksionon, dhe më thënë, si një liber i cili është i ndam në sure, më thënë, këto gjithashtu janë ndoshta, si temi, gjatë përkëthimit në dalin, ose dalojnë nga librat tjerë, dhe më thënë. Po ndoshta specifika, do t'i përmendim disa, ndoshta më veçanta është që në fillim nuk ka fare autor. Është gogja specifik që librat zakonisht ka një autor. Mirë po, Kurani brenda librit vetë ka shumë ajete, shumë citate, shumë fjalit që të regonë se autori është Zoti, është Allahu. Po, brenda librit, ju në fillim, përmendet në fillim të suratul Bekara, dhe likel kitabu la rejbe fi hudelil muttaqin, kjo është librin cilin nuk ka dyshim, dhe përmendet mandi në vazhdim që është zbritje nga ana e Allahu, dhe gjithashtu në ajetet të ndryshme për gjatë Kuranit. Specifikat janë të ndryshme, do më thënë, ndarja e Kuranit në sure, që nuk përkon me këtë ndarje të librit që ne i njohim. Fillon me suratul Fatiha që është me 7 ajete dhe vazhdon me suratul Bekara e dyta që ka 286 ajete. Më thënë mund të duket si diçka dhe shpesh herë lexuesin e habit kjo. Një lexues që nuk është familiarizuar me Kuran i duket si e pakapshme, si ka mundësi që kapitulli i parë, do të thënë poezam surja Fatiha vetëm 7 fjali, e mandej e dyta me 286 ajete me 50 faqe. Mirë, pos, ka një sqarim interesant këtu nëse mundemi me përmend. Suratul Fatiha e para me 7 ajete është edhe gjithashtu në përkthim është hyrje. Hyrje e asaj që ka vijon tutje. Dhe kjo është për me qenë ma e qartë për opinionin, si kurse kur dikush jep lajme edhe jep në fillim lajme të blitz. Jep titujt kryesor. Pas titujve kryesor, thot tash po vazhdojmë edhe një lajmeve. Tash po i shpalosim ato që ndë në fillim. Fatiha, këto 7 ajete janë titut kryesor. E mandej fillon Bekara së qërimi e saj që është në maharat. Më dhe në gjithmon ka një logik të ndarje së këtil, të sureve të shkurtra, të gjata, ndarje në ajete, e që prapë në përkëthim në Shqip në del diçka e mangët se ajeti është diçka që nuk mund të përkëthejet amësi fjali. Sure është specifik e Kuranit, ajeti është specifik.
mandej lidhshmëria e fundit të tyre me fillimin është specifik, do të thënë nëse vrejmë ato pjesë të fundit të ajetit ajeteve që mbarojnë me Ghafurur Rahim, Azizun Hakim e kështu me radhë, do të gjejmë përputhje shumë të bukur me pjesën e fillimit. Do të thënë përmbajtja nuk guxon mi ik asaj që është në fillim me fundin e ajetit. Po edhe mënyra që shi ka zbrit profetit, nuk është Fatiha, nuk janë ajetet e... Po, pikrisht edhe kjo shumë bukur e përmendet qartë, do të thënë surja e parë, po, me cilën e kemi nisë emisionin, do të thënë fjala e parë që ka zbrit. Po, e pse lexo e jo fjala vjen beso? Pa tjetër. Se po i futemi prapë në teren të fësirit. Teren të interpretimit, teren të fësirit, dhe gjithmonë është më tërhec. Po. Gjithmonë është më tërhec, po shoj shumë shpesh kur diskutohet është më tërhec të fësirit se sa kuptimi ose ky kuptimi si përvajtësor. Po pa tjetër që është Iqra ledzo, edhe pse është interesant përmendë se pejgamberi nuk ka ditë me ledzo, do më thënë vetë Kurani përmendë që ka qenë umijun, ka qenë kushtimisht po themi analfabet. Sepse dhe fjala analfabet nuk është tamam adekuate e umiju, do të thënë një person i cili nuk ka ditë shkrim lexim, i pamësuar do të thënë nga rrethi, po i mësuar nga ana e Allahut. Që gjithashtu përmendet në tefsire të ndryshme është një prej argumenteve, një prej fakteve që Kurani nuk është libri i tij, se po dinte ai shkrim lexim, atëherë do të thoshin që ja Muhamedi ka shkruar do të thënë librin. Po fakti i tij që ka qenë umiju i pamësuar, nëse mundim jashtë me përkthy, është gjithashtu një argument veti. E pse Iqra lexo e jo beso, për arsye se gjithashtu këtë do të ndërlidh nëse mundem me foljen, rënjen kale, që ka kuptimin me fol, me thënë, që është përmend më shumë të në Kur'an, si pas statistikave. Kale, je kulu, kaulun, fjallë të ndryshme, është përmend para amene, që është me besu. Pse nuk është am dikush e kish pritë që me qenë besimi numër një, të fillim, mirë po besimi nuk shkon pa mesaj. Besimi nuk mundesh pa mesaj. Për në e kardë kale që pejgamber cilët Zoti ka dërgu të populli duhet me përcjell mesajin dhe më ndej populli me pranuat mesaj natyrshëm. Me u bindë në këtë mesaj që Zoti ka që. Pra ti duhesh fillim ishtë me ledzu, pra po e të rejshimi paralele, se kurse kishim kale, para besimit që duhet fillimisht me përqu mesajin, mandi me besu, gjithashtu fillimisht duhesh me ledzu, duhesh me studiu dhe hulumtu, mandi me përnu besimin natyrshëm, jo me antë të ndo një imponimi ose detyrimi, kështu me radhë. Duket sigur bised e pa përfundume dhe kështu do të alam, për ndo një herë tjetër. Pa tjetër. A unë falenderoj shumë që gjithë e kohë për këtë bashkë bisedim. Falenderoj dhe juve shumë për ftesën.